A e kini vënë re që dolën këta tanët? Jemi si jemi zagar. Kush është zagar, besoni edhe në Google kanë hy të gjenë. Kush janë zagarët? Kush janë kasnecët? Kush janë lakejt? Dhe kush janë lepujt? A ka dëshmi ma të madhe? Populli thot, mos e vet se tregon vetë. Lakejt janë shërbëtor të oborrtarëve, i mbajnë Republikën, shkopin oborrtarit, i vrapojnë për mas. A e kini pa si i ecin Kristionit tha? Unë nuk kum fol për shqiptarë, se shqiptarët që kanë votuar Vlenin, janë vllezërit tanë dhe u kemi thonë hajdeni këtu se anej po na poshtrojnë, po na hekin gjuhën, po na hekin përfaqësimin e drejtë. Dhe ata, krerët andej, që janë në siklet të madh dhe shohin kush ku mund të jetë te lakejt, te zagarët, te kasnecët. A e keni pa, del para dite Kristioni, mas dite dalin këta tonit. Po kasnecët këta janë, jep fermanin, pashaj apo sulltani, del kasneci me tupanin.